qef njerëz edhe të pamë. Si atë tipi jot? Pamje duhet me më pëlqy. Pamja? Duhet. Maybe për dikush tjetër njerëz tjerë nuk e pëlqen, për mu duhet me pëlqy. Qa pamje duhet ketë? Kur e shof, me pa... Mi shu si gjithë dhe? Po si janë këto ti? Qa pamje ka këto si do të mi shu robi si gjithë dhe? Si janë këto lojë robi? Ah, tu latës. A i ke qef tu latës? Jo, tu latës nuk e kam qef. Se? Maybe kur rritët, edhe kur bëhet ma e vjetër. Më dhëtë me qenë tu latës, sa dëna. Për zdojtë tu latës i... Gjysën e shokëve, dhe më thënë, kam nja 7-8 shokë i kam tu latës. Për zdojtë e madhe disa njës mirë janë. Për zdojtë. Për i cëta, as wow, la, kam i si njës... Tu latës, për njës mirë, se... Janë të latë se nuk kanë flokë, a di pëse, gjëta thamon se pëse s'kanë flokë. Gjëta thamon pëse s'kanë flokë, se menojnë shumë, gjëmër të thamon, menojnë shumë, edhe nga streset, nga problemet, nga halët, të menu shumë, ju binë flokë. Më thënë janë njës shumë të zgjutë, që duke menu shumë, ju kanëra flokë. Ti mos më shifë mu, edhe unë s'kanë pas flokë, po ju në kanë mjellë, edhe unë kanë menu shumë. Edhe unë jam i far të laci, dhe i diku. Respekt për gjithë të lacat ku dëgjën janë. Jo funny. Isha ti të regu, atë për qenë nej mashku të lacë. Vetëm të lacë pa flok qëtër, me flok dhe nuk ma shpifin. Shte? Po. Jo janë, mirë ma jam me leti prek qështu ka tulla. Nga tulla pra vetëm të lacë më bëllqenjë. Mos ketë flok hiq. Fare, edhe ose ushtar. Po bra, që të përqenti? Po, mos të lëvizë qimja, mos të ketë as fare, as një baluke, as një gjë. Edhe unë i thashtë pëse nuk kanë flok, i thashtë nga që menojnë shumë, nga që kanë... A më kur jam të thonë të pamje... Duke menu shumë rogi... Babi, vetëm si jo tullatës, po këshu... Jo vetëm si duket, tull fare. Dionis, jo vetëm si duket, si veshët, si ka swag, e këpton si rrin, e këpton një qunë, kur urë që shtu, edhe... E kam i shok, e kupton si rrin, si... E kam i shok, e kam shumë shok, otin, e ka tullën, e tullat, si bjë... Po djallë ma të respektushëm. Shumë, tullat. Se nuk ka tullat, ka kjetë tullatat që, po më përgjë si janë shumë njerës mirë tullatat. A, pra të zdi të themë, a janë njerës mirë apo jo, po estetikisht? A, po flasim nga ana estetike? Unë po flasim, mendoja që po flasim nga ana estetike. Nga ana estetike janë... Përshë të kanë qëfar që unë i ke qëtë, qëfar që unë i të i donë. Ta është unë... E ta është kam qëfë njëherë unë e syni im për me pa e bukur. Unë nuk jam të thani bukur modele, unë nuk e kam qëfë modele. Një burë me qenë si modele dhe bukur dhe ma bukur se unë nuk e kam qëfë ajo. Bo, me qenë për syni im unë e kërë e shëfë... Ko të latës me muskullat, me muskullat për qenë? Nuk është që muskull Me pas trup, po, e kupton, me mujt me... Me qunë, hava. Bo, nuk është që mosos më pëlqenë. Bo, me bo, me shkua i gjim, nuk është që, o, ka me thonë është keqë. Bo, nuk është mosos më pëlqenë. Kur mos të i kur? Ti maj men, po s'ke përdu dashëru me tullac një ditë. Po s'ke me përfunu me tullac. Këto gjena me qenë. Joni, nuk jam të thonë kur. Ti ke për të dashëru me tullac, ti ke me përfunu me i tullac. Tu i bisti këfarë. I'm joking. Me qenë tullac edhe me qenë ajë personi une që i du, me gjithë zemër edhe me gjithë shpirt edhe për mu, ajë me qenë i pukur dhe në okej. Shia vërtetë ndryshonë, tash për tash shia nuk e ndryshonë, prapë nuk e kam qefë tullac, prej vukë nuk e kam qefë tullac, njërës tullac. Nuk e di... Femrat përgjësi kanë qef të latët. E kundër ta ime, do me thënë. Femrat i kanë shumë qef të latët, nuk e di, vetëm dytë kanë përgjësi kanë qef. Edhe bjet nuk e kam qef shumë. Bjet? Po, bjet e kam qef me pas, bëjo shumë këtë që e rrisin shumë. Ke femrat që shumë e dojmë bjet dhe ke madhe... Bërna të rego pak si e do ma shullin, nga ona estetike.
Se një parë është swag. Ai si kupton swagun, e kuptoi shumë për atë njerëz, se një njerëz swagun po thu për veshjen. Po, swag. Si një person si veshët. Ket stil veshje. Ah, si një person si veshët më tregon shumë. Tani çfarë lloj stili? Stil modern. Veshët modern. Rrobat me shku. Rrobat i pasmoderne. Kur e vesh e kupton me shku atë stilin që ai e vesh. Ai mund vish edhe me kollare, me kollare. Po, si e shkon, then I like that. Okay. Po me ditë stilin ai kupton për trupin, po, për trupin atij edhe për fytyrën atij, se ti ke do njerëz që veshin kollare, por nuk e shkon kollare. Ti vesh sa dush kollare, nuk të shkon. Ke njerëz që veshin track suits, but I'm sorry, nuk i shkon. Nuk i shkon. So, me ditë veshje ç'a vesh? Ha, ni. Ni, dy, ni person. Po po njoftën plazh për shembull. Që është vetëm me pra, bre. I shkojnë edhe bokset që ka vesh. Ka vesh syzet, ka vesh qërësha. Ka vesh ora, ka vesh. E ka Patek Filipin nge dora. Një person që ha. I posht. Ka nevoj, vetëm si ta ketë Patekun nge dora. Si tjetër i qartë mili nge dora. Nuk është që kuptoj shumë për ora, po me pas ora edhe ma mirë, pse jo. Pse mos me pas një i qartë mili, Robi. Dhe që bën punën e atje dhe big respect to anyone që punon. Dy, një burë që ka qef me hunger. Që me hunger? Ka, me shkune për restorante që të rejta për të një burë që ka qef me hunger shumë, shumë, shumë. Po thot që me shku me hunger në për restorante, kru dhe gjona. A kjo? Po, po. Me hunger, përgjithsia, kupton një person që thot, nuk e ha këtë, unë e kjo e kam vezdi. Edhe unë këtë e kam shumë vezdi. E si do mos burë. Burë. Unë e kjo, nuk e ha, unë e kjo. Ej. Sit down and eat. dy një person që mundet me qenë my best friend që ta kupton shok i ngushtë që mundesh me të rrugut diçka edhe nuk të gjykon edhe është atje për ty një person që është shumë kuptushme një person që është afër me familja e ati po mos me dashtë familja ati a kje problem ti? Nazëve a beb? E tu familjen ati me... Po pra, po mos me dakt familja ati, a kje problem ti? Po, tu me dakt. A merresh prap me këtë djalin? Nëse familja ati nuk don, këtë don, ti a merresh ma me këtë djalin? Unë e du familjen ati me Po ti e don, po nuk don familja ati. Ka me qenë problem se fëmija ime ka merrit të familjen e ati edhe unë... Pra, po ti nuk e don këtë djalin, edhe nëse familja vet nuk don. Si familjen nuk më don, edhe është e qarë që nuk më don, unë e ka merrit ajo familje, unë e emrin tim ka me ndru prej qa është edhe kam e shku të familja ti. Po nëse familja jote nuk e dënë atë djali? Familja ime kam e tashën. Jo, po nëse nuk e dënë? Po unë jam një gocë... E di, e di, po... Nuk jam ato gocë, të babi ime nuk të dënë, jo, unë jam një gocë, kur të them unë të du edhe unë të du, unë e full me babin edhe me mamin edhe ata kam besim të mu edhe ty kam, ty ose ty, kam e dashë si djalin e vetë. Po nëse familja thot, o djalin o neve? Nuk më thot familje që shdo. Nëse ta thot. Do më thonë në sytë e familjes duket kaq i keq ai djali sa. Ose si është kaq i keq edhe ata janë të më thonë sa i keq është. Shumë i keq në sytë atyre, por në sytë ata është më i miri në botë. Në çfarë aspekt është? Po ata është djali i keq, djali bad boy, pa i më të vërtet don bën gjithçka për ty. Mund të jetë shumë djal besnik me ty. Por mund të bëjë shumë punë qia, për shembull që familja jote nuk e pëlqen. Yeah, then I don't know. At that point, if I'm in love, unë kam e krijuar familjen, edhe në at point si familja ime vërtet nuk është e akseptu. Ha. Edhe unë e du ky djali edhe ky vërtet më don edhe I'm gonna be with him, I'm gonna pick him because I'm gonna create children with him and I'm gonna create a family with him.